Mbi 120 hektar tokë në rajonin e Gjirokastrës janë tashmë nën pushtetin e ujit. Shifrat bëhen të ditura nga Drejtoria e Bujqësisë së Gjirokastrës, nga ku raportohen dëme në kultura bujqësore, kryesisht të mbjella në Arshi, Lengo, Valare, Lazarat e Përmet. Në bujqësi nuk kemi aktualisht dëme që të pariparushme. Në komplet janë përmbitur rreth 120 hektar që kanë mbetur pjesërisht në ujë, rreth 30 hektar në Lazarat, në Arshi, Lengo 30 hektar të tjera, në Libov 10 hektar, në Bulo 10 hektar tjetër. Nga kulturat janë përmbitur kemi rreth 30 hektar asëllë të tjera dhe janë jonç, që nuk ka ndonjë problem. Dhe se nësa pjesa tjetër rreth 52 hektar janë tokë djerë aktualisht. Themi këtë që nuk kemi probleme, pasi djerë në mëngjes këto si përfaqe u përmbitën, në mbas dite ato ishin përsërit kulluara. Sot janë përsërit përmbitura. Në qofë se uji nuk mbetet në këto si përfaqe, po kullon shpejt, janë ujra si përfaqësorë që ikin dhe nuk shkaktojnë aktualisht dëme, do më thëmë. Nga të dëna që kemi në Përmet dhe në Gjirokastër, nuk kemi të dëna për dëme në kulturat bujësore, ose si përfaqe të përmbitura që kanë mbetur në ujë. Kemi vetëm dy sera në Përmet, të cilat pjesërisht janë dëmtuar nga errat e forta më tepër edhe nga bashkëmeshiun. Një ser është në Badlonj, një ser tjetër është në Varibop, të dyja janë me nga gjysmë hektarë, në 5 dynim këto sera. Po ashtu në Përmet është dëmtuar dhe pasarela e Zhepës, të cilat ka bllokuar lëvizjen e fermerëve për në toka, për të punuar tokat e tyre për të bërë aktivitetin tjetër. Jo, në Blegtori nuk ka pasur asnjë dëm për momentin. Ne jemi duke verifikuar gjendjen e stallave të grainave që mbarështrohet Blegtoria, nuk kemi asnjë raportim deri në momentet të tanishme. Ne mund të themi këtë që gjithë agronomët, tre agronomët tanë që kemi në Gjirokastër, po ashtu ata të përmitë të TPLN-s janë në teren. Më të rrezikuara janë disa fusha që përbiten nga lumi i Kardikit që mund të shkaktojë gryerje. Për sa i përket fushës së dropullit me kanal me thellimin e kolektorit K1 që u bë para 2 vjetësh dhe mbaroi vjet, pothuajse atje largohen ujrat, nuk mbeten ujra në... ose toka që përmbitet është kryesisht përmbitet në sipërfaqe vetëm për një kohë të shkurtër, pasi fermerët nuk kanë pastruar ato kanale, se thua kanalet janë gjithmonë të bllokuara me ferra, me gjimba, me bardë, do të thonë nuk janë pastruar edhe uji ikën nga parcelat me vonesë, do të thonë vonohet largimi i ujit nga. Megjithatë, ky largim bëhet brenda 12 orëve, brenda ose edhe më pak largohen këto ujra. Nuk mbeten ujra në sipërfaqe. Probleme me përmbytjet e tokave ka pasur edhe në TPLN, ku lumi Vjosa ka arritur nivele tepër të larta të ujit dhe përpasoj ka pasur gryrje të sipërfaqeve të tokave pranë lumit.